Ndalemi tek një zhvillim i minutës së fundit, pasi ashtu sikur se edhe ju e ndoqët me titra në ekranin e Ora News, vrasja e Pëllumb Metës mbetet një mister performance se si u krye dhe si u tentua të mbulohet nga fëmijët e tij. Ne le të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Edison Vatnikaj për më tepër zhvillime se cilat janë të reja të fundit, Edison, dhe të përshëndes. Përshëndes edhe unë, në fakt, kur kanë kaluar disa javë nga vrasja e Pëllumb Metës, ende policia e Durrësit dhe prokuroria po merret me hetimin e kësaj ngjarje për të zbuluar të vërtetën e vrasjes, kush ishte autori dhe më pas për të mësuar bashkëpunëtorët në këtë krim. Në fakt, nga hetimet ka rezultuar se në armën e krimit që është vrarë me 4 plumba, Pëllumb Meta janë gjetur gjurmë të gishtave dhe të djalit të vogël të familjes Meta, Amarildo Meta, për cilën ende policia nuk e ka të qartë nëse ai ka qenë një nga autorët, apo ka qenë pikërisht ai që ka lëvizur armën e krimit dhe për rjedhoi ka ngelur edhe gjurmë të gishtave në pjesë të ndryshme të armës. Në fakt, kjo përgjigje është marrë nga laboratori i policisë shkencore, ku ka rezultuar në fakt që në disa pjesë të ndryshme të armës janë gjetur edhe gjurmë edhe të djalit të vogël të familjes. Nga ana tjetër, nga një akt ekspertimi të kryer në një poligon shitje për zbuluar aftësitë e familjes për të gjuaj, pra në gjuajtje të me pistolet, vetëm Hygerta Meta ka qelluar, ndërsa të tjerët pretendojnë se nuk din të përdorin armë. Por nga ana tjetër, prokuroria ka dyshime të arsyeshme se ata din të përdorin donse se mohojnë edhe një gjë të tillë. Sigurisht në të tilla kushte, policia ka sigurisht ka marrë, mund të themi, një gjysë përgjigje referuar edhe gjurmëve të gishtrinëve të gjetur të djalit të familjes Amarildo Meta. Nga ana tjetër, vetë Hygerta ka pranuar krimin e rënd e para, fillimisht ajo që ka treguar në fakt që e ka qelluar vetë babain me 4 plumba, ndërkohë që përjashtojnë nënën Blina Metën, pikërisht që ka qenë pjesë e krimit, pasi ato tregojnë që nuk ka qenë në banesë, por ka qenë jashtë banesës në kohën kur ka ndodhur krimi. Mund themi pjesëtarët e familjes, tre me masë siguria rresë në burg dhe nëna në gjendje të lirë, kanë dyshime në fakt që në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vrarë Pëllumb Metën dhe më pas kanë mbështjellë trupin e tyre duke e varrosur pranë një kasore. Ndërkohë, le të qëndrojmë edison tek detajet më të reja. Dua të të pyes, në poligot janë dërguar vetëm fëmijët apo edhe bashkëshortja e Pëllumb Metës? Janë dërguar gjitha familja, pra nga tre fëmijët dhe bashkëshortja, sigurisht që vetëm Hygerta ka pranuar të qëlloj me armën e zjarët, ku ka pasur, më themi, aftësi filestar apo amator të mbushjes dhe të qitjes, pra jo në mënyrë profesioniste, ndërsa të tjerët nuk kam pranuar të qëllojnë pikërisht me armë zjarë. Sigurisht që nuk është një kusht që prokuroria do t'i vendosë që ta bëna se zbën pikërisht të mund themi veprim qitjeje, por ka qenë në vlerësim edhe të hetimeve që po ndjek edhe akuza Durrësit dhe po ashtu dhe policia. Sigurisht ato kanë pretenduar që nuk mund të qëllojnë për shkak se nuk din të qëllojnë me armë zjarri dhe në të tilla kushte kanë marrë vetëm, mund të themi, akt ekspertimin e Hygerta Metës. E kuptoj. Mirë, Edison, të falenderoj, ndoshta mund të kemi të tjera lidhje për të tjera detaje në lidhje me ngjarjen dhe jo vetëm, të uroj ditë të mbarë.